Presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, ka arritur në Riad të Arabisë Saudite, ku është pritur me nderime ushtarake për të marrë pjesë në Future Investment Initiative me ftesë të princit të kurorës së Arabisë Saudite, Mohammed bin Salman. Ky forum konsiderohet një nga ngjarjet më prestigjioze globale për investime dhe inovacion dhe mbledh udhëheqës botëror, drejtues të korporatave ndërkombëtare, investitorë dhe ekspertë të teknologjisë dhe politikave publike, thuhet në njoftim. Gjatë këtij eventi, pjesëmarrësit diskutojnë ide dhe strategji që do të ndikojnë në zhvillimin e ekonomive dhe shoqërive në dekadat e ardhshme. Pjesëmarrja e presidentes Osmani në këtë forum vjen si një mundësi për të promovuar Kosovën në arenën ndërkombëtare, për të tërhequr investime strategjike dhe për të forcuar bashkëpunimin ekonomik me vendet e rajonit dhe më gjerë. Mitrovica është tronditur të hënën nga lajmi për vdekjen e të riut Petrit Hoti. Hoti vdiq pas një sëmundje të rëndë të mushkërive, për të cilën pak vjet më parë kërkua edhe ndihmë financiare për shërimin e tij. Për një periudhë kohe ai ka punuar si zyrtar i sigurisë në kabinetin e presidentes Vjosa Osmani. I ndjeri ka lënë pas vetes dy fëmijë. Gazetari i medias gjermane Bahri Cani ka thënë se tani, pas dështimit të votimit të qeverisë së Kosovës, çështja kalon te presidentja. "Në një bisedë që kam zhvilluar para 3 ditësh në Berlin, presidentja më tha se ajo i ka menduar edhe këto mundësi dhe se do të veproj konform ligjit", tregon ai. Në vijim postimi i tij plot: "Çështja kalon te presidentja, procedurat e mëtutshme në Kosovë. Dje ishte një ditë historike për parlamentarizmin në Kosovë, sepse për herë të parë nuk u votua një kabinet qeveritar. Tani gjërat marrin rrugën e vet juridike. Të kuptohemi, as kancelari Friedrich Merz në Gjermani nuk i ka marrë votat në raundin e parë, por është votuar në raundin e dytë. Në Kosovë janë të tjera rregulla. Nëse i nominuari i parë dështon, atëherë presidenti Osmani fton partitë për konsultime dhe brenda 10 ditësh i jep mandatin atij apo asaj që mund të sigurojë votat për qeverinë e re. Në një bisedë që kam zhvilluar para 3 ditësh në Berlin, presidentja më tha se ajo i ka menduar edhe këto mundësi dhe se do të veproj konform ligjit. I mandatuari i ri apo e mandatuara e re mund të jetë nga të gjitha partitë parlamentare, pra teorikisht mund të jetë prap edhe nga Lëvizja Vetëvendosje, dhe ka afat prej 10 ditësh të sigurojë shumicën prej 61 votash. Çështja kalon tani pra tek presidentja Osmani, cila ka afat 10 ditë të konsultohet me partitë politike dhe të vendosë. Nëse askush nuk paraqet dëshmi se i ka numrat, atëherë presidentja shpall zgjedhjet e reja", ka shkruar gazetari shqiptar në Gjermani, Bahri Cani.